Po ligje duhen më majt e reguloret e traditat e normat e kanunet. Pa tjetër. Gjithçka që është e mirë duhet më majt. Çdo gjë që shkakton të mirën duhet më majt. Kjo se të mëson me dashtë, maj. Kjo se me të vërtet, ja vlen edhe të ban të lirë, zbatoj për çdo ditë, sepse janë norma. Por amon, kjo se tana një këto, thjesht, vetëm të menagjojnë jetën tënë, të kapin për hundët, të banë sklav, të banë për me keni mëllën, jo i lirë, te për e rrept, i mëllën vetë vete, e nga nga tjetër, shkaktojnë dhe shaketsina dhe ngurtësime, fajsojnë tjertë, atje që duhet, ecë me parimin, në kjo se ti që kam banë të lirë, mësën artin e dashnisat, unë e du edhe e maj, sepse, po nuk e, një kjo gjë. Atëherë, kena me kënë thjesht kukla manovrume për një këtyre situatave, jo të lirë, por me një vrasësi të çmendur.